Ja pra një mëngjes nga këndi i kuzhinës, ku un nis për të gatuar sot, po jo un, zonja e zotëri. Sot do gatuaj një mikesha ime shumë e mirë. Dhe dikur ne prezentonim së bashku kuzhinën, po sot do jemi në rolet e kundërta. Pas pak do a shifin se kush është. Sultani në këndin e guzhinës, ku do të prezentojmë edhe për sot, për gjitha anvisa të recetën që do të përgatisim për drekë, sepse kështu edhe i shkurtojmë kohën, se çfarë do të zgjedhim, po në të njëjtën kohë edhe përpiqemi që t'ia tregojmë shumë thjesht procesin me shef krenarin. Faleminderit Lori. Faleminderit për të rishikues që jeni duke na ndjekur në këto momente. Dikur ne bënim televizion, por në një televizion tjetër. Po, duke qenë emocionuar krenar, çka ndodhi? Vërtet më kthehet në shumë kohë mbrapa, ku kemi qenë domnul ato, na jo ato fillimet e televizionit, po ku kiboshim pasionin e kishim për televizionin, pam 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 shpejt e shpejt, hadi Lori, hadi Krenare. Edhe unë të komplimentoj vërtet që këtë pasion vazhdon dhe ruan dhe transmeton për gjithë publikun që të ndjek çdo ditë, edhe që ke qenë ndër të parët që në studio televizive ke arritur që të përcjellësh me shumë profesionalizëm recetat jo vetëm të traditës shqiptare, por në të njëjtën kohë edhe për të na rrëfyer dhe për të na treguar disa receta bashkohore që vijnë nga vende të ndryshme të botës dhe që ne tani i kemi pjesë integrale të kuzhinës tonë. Të falenderoj shumë për atë që unë sa do thoja, po kemi ndërtuar artin me shijen, Lori dhe kuzhinën tonë e kemi moderuar. Tashmë ne mos kur të konsumojmë gjërat tona të përditshme, mos ta bëhet kuzhina rutinë. Dhe ky ka qenë gjithmonë misioni jon që ti e di shumë mirë, po tashmë ti ke një fush tjetër. Lori... Jemi pak a shumë të njëjtën fush le të themi, jo? Jemi tek edukimi tani. Edukimi, nëse po... shef krenari na edukon shijet, ne edukojmë nga auditori. Nga auditori. Nga auditori, po. Dhe është kënaqësi Lori që sot jemi në shpinë time të madhe televizive dhe ishte kisha kohë që domethënë po të kërkoj ajde ajde Lori, po më fund e gjithë kohën dhe erdha sot. Erdha dhe nuk do të mungoj absolutisht në një kënd të tillë që më rikthen edhe mua shumë vite në atë periudhë kur së bashku çdo ditë ishim për publikun, por tani jemi nga MCN TV për të gjithë publikun. Edhe një përshëndetje shkon edhe për drejtuesit në studio që realizojnë dhe që na zgjojnë me shumë energji çdo mëngjes. Unë ju ndjek, kështu që tani besoj se do të jemi gati edhe mos ta zgjasim më tepër të prezantojmë recetat tona. Patjetër. Atëre Lori, ne kemi zgjedhur bashkë të dy. Kemi zgjedhur këto makarona trofile, ku do të kombinojmë me mishin e pulës dhe me kërputha. Me kërputha, po kërputha të cilësisë maksimale portobello. Si quhen këto? Portobello. Portobello. Okay. Portobello. Pra, receta e parë ose pjata kryesore për sot është mish pule me makarona, me kërputha dhe me pomodorini. Domate të vogla. Ndërsa shoqëruesi do të kemi që ta kompletojmë vaktin një sallatë të shëndetshme që është sallatë mikse, dhe lajm, avokado, pomodorini gjithashtu. Po, pomodorini. Okay. Nisim pra. Atëherë Lori, urdhë ku e ke këtë? Unë po qiroj avokadon. Ti merr sallatën. Nisim me sallatën, e di çfarë mendoj unë, ne tani si më mirë pjatën kryesore. Me pjatën, se shumë ta fillojmë një herë. Këtë drejt, këtë drejt. Me pulën, do të skuqim pulën. Emocionet, emocionet, Lori. Bëjnë të vetën emocionet. Nuk e di pse po. Kush duhet të emocionoj? Unë që rikthehem apo krenari që është çdo ditë me ju? Vërtet është ajo, unë jam përditur me teleshkuzi, kam pasur të ftuar atje. Por është ajo nostalgjia që kemi, domethënë jo shumë, domethënë po që dikur bëshim televizion që ta thash pak më parë, edhe më kujton ato vitet, edhe ndihem shumë i relaksuar dhe jo mbas më çik diçka në gjë. Tash do jem sot në rolin e të intervistuarës. Po jo, pra po vazhdoj vetë po i bëj pyetjet, po vazhdoj akoma vetë ta kem suar. Po më bëj gjëra, nuk po flas dot. Ta menaxhoj. Mirë, nga le ta nisim. Atëre, kemi mishin e pulës. Okej. Atëherë un po ti do ta pastrojm pak nga lëkura besoj. Nga lëkura po. Fillojmë. Atëherë un po përgatis zjarrat e tjera Lori. Po i shtoj ujit. Kemi zgjedhur këtë pjesë e cila është pjesa e trashës. Trashës apo jo? Po. Okay. Kemi zgjedhur trashën. Për ta pasur më të thjeshtë, po bëj këto mjetet e punës gati, po shtoj kripën. Të kam treguar se si e kam nisur un gatimin apo jo. Do të thonë ka qenë një periudhë sepse për fatin shumë të mirë në shtëpi kam patur një shefe kuzhine ekselente që ishte dyqja ime. Gjizhe. Dhe e kujtoj tepër. Besoj, po, edhe ju e kujtoni. Edhe në të Lori, vetëm të e kthem më kështu. Hiq ja këtë kocën dhe kaq, nuk ja hiq këtë kocën? Po, pita hiq më pak që të lirosh. Pa e prishur forma.
Pa, jo, do ta presim publike, mund ta prishësh. Okej, okay, atë në rregull. Ti je shumë më thjesht për mua. Prandaj kanë kemi zgjedhur këtë. Faleminderit shumë. Po thoje për gjyshin tënde, po, e mbajmë më shumë në gjyshin tënde. Unë nisa gatimin, kur kam qenë, po zgabohem vit të tretë të gjimnazit, sepse kishte një periudhë kur më dorë një burs për të studiuar në Austri, aso kohë, edhe shqetësimi kryesor që gjysha ime kishte thoshte, mirë që do të shkosh, po ku do shkosh se çfarë do shkosh? Po. Se unë sado që të dilja jashtë shtëpie, e vetëm një gjë që duhet patjetër, po patjetër të prisja për të rikthyr ishte ushqimi, sepse nuk i ndroja recetat e saj. Dhe i thashë, disi është puna, të paktën këto që më pëlqejnë më shumë, a ti mësoj të gatuaj vetë? Edhe gjyshet tona nga jugu, se ne jemi pëllë nga jugu, po. Gatonin perfekt, dhe unë i kujtoj me nostalgji të për të madhe gatimet e gjyshes. Dhe i kujtoj me nostalgji ato gatimet të mrekullueshme, edhe shije natyre. Atër, kalem dhe tjetër, digjim pa Lori me një këmë vështim tjetër. Tani Lori... Pas shreja parë që gatuar në studio, pa, tjera, jo. Pa tje, di që se shreja parë. Êshtë pas shumë kohë është. Pas shumë kohë është, pra. Atër, të të bëdhe një pyte në emër të reshikus dhe pas ju sot drejtor një breza të ri në auditor se shtate pak më parë. Dukur bëhe televizion, sot bëm, jenë në auditor, jenë një pedagoge, e më rekullushme, unë ka marrë informacion për ty, po e di dhe mirëse. Dhe si janë brezat e rinë sot me edukimin, me, dhe më të flasim përgjithsi për brezat e të ardhmes, për ekonomistët e së ardhmes, për juristat, që ju jepni mësim, si konfrontohen sot me... Si cilin nga brezat ka për gjantit e brezat? Këtë brez për shumë është më avancuar në teknologi, se brezat tonë për shumë s'kime pas të... Ne tani të gjithë jemi pjesë e botës madhe globale, dhe shikojmë se ma, sa shpejtësi po na ndryshon rëndësisht jetën tonë teknologjia, dhe pa diskutim që ato aftësi që i duen këti brezi, edhe aktualisht, po edhe për të ardhmen janë aftësit që ta të bëjnë me teknologjinë. Teknologjin. Por kjo nuk thotë që ata duhet të largohen nga libri edhe nga të qëndrimi social me njëri tjetrin. Ndaj, pjesa e mësimdhënjes në auditore nuk duhet të ndalet vetëm tek ajo çka është kurrikula, pra ajo çka ne do të mësojmë lidhur me profesionin, sepse ata e kanë bërë vetë zgjedhjen e tyre, po në të njëjtën kohë edhe edukimi për mënyrën e komportimit të shoqëri, sepse tek e fundit janë ata që është e përditshme që do të integrohen tregun e punës, do të jenë po themi, do marrë stafeta. Do marrë stafeta. Do marrë stafeta. Mirë, e kemi shuruar tani punën? Mishin e punës, ujë ka marrë vatë, mund të edhe shtë koshi. Do të hedhim makaronat? Po, hedhim makaronat, tipë, po, kalojnë në publikë. Mund të da presë në publikë. Tani i kam shuruar mirë po, këtu që të regoj që jam kursimtare, apo jam? Po, vërtet, jam kursimtare. Që e kam me shumë problem që ushqimi... Mos shkojnë dhe mas e gjerë. Exakt, mos shkojnë. Vete mirë publikët është. Shumë mirë. Në kalojnë proceset vështira, sot, nuk e di që ka. Nuk e di që ka, po më sfidon sot. Nuk po të sfidoj, Lori, po të regoj vlerët e tua si që ti gatuan ka shmirë. Se gjithë... Tani edhe ka shmirë nuk mund të themi, sepse perfekcioni arrijet me praktikën. Edhe unë praktikë për gatimin nuk bëj për ditë. Po, për shumë një herë javë, gatuan për shumë në shpi për shefin tënë me motrën me prindin? Për relativisht, po. Sepse kuzhina është artë, edhe artë ka të bëjë për frumëzim. Kjo që përmoni jam e frumëzuar për të gatuar, edhe them që... Ose të stresuar në njerë gatuar. Edhe them që më mirë të shpalos këtë talentin. Atere kur mundet që edhe të tjerve të servirë diçka nga duart e mija, se sa... Shumë një. Se sa gjdo ditë. Gjdo ditë. Bravo për malë. Po, kjo pastaj, dhe kësa e dëgjojnë në ambisat, thonë që nga me fatë. Se ambisat, ka në kësë kam frimëzim, bu të gatuar gjdo ditë, shëf krenari. Prende i vjenë ndim, kjo rubrika e gatimit. Pa tjetër dhe ne kemi shumë kreativë e kuzhinë që tjetë, shumë një se që kuzhinë e bëmë. Atere, Lori që mos dalim nga tema, si që jemi duke gatuar tje duke për mishin e pullës, ndërko uj ka marrë vali, kemi shtuar kripën, unë jenë duke ndimuar Lori, duke shtuar makaronat. Ndërko, po ndezim e zjarën tjetë Lori. Ti edhe pak vaj? Po. I ka marrë vaj. Vaj u liri duhet? Vaj u liri, gjithmonë. Okay. Jemi në mes dhe, do të gatujem vetëm me vaj u liri. Vaj u liri, ja. Atere, unë po marrë mishin e pullës. Po e përfundoj edhe unë që të ketë mundësi të gjithet një kosisht i gjithi. Po, ndërko të cigane edhe nëzifit dhe nëzifet. Të marri një faqe. Ja, pa ndjekin të makarona, Lori i zgjodhi vetë.
më tha do të bëj këto vëmë. Mendimin e krenarit, e shefit ton të kuzhinës. Unë do ndihmova vetëm të kërpulla ose. Të ndihmova të themi drejtën, i thash Lori përveç mishit të pulës, po më do më domateve edhe që ti ke dëshi, tash do shtojmë pak. Ka një origjinë kjo recetë jo? Është italiane? Italiane. Sepse sa herë fitet për pasta, mund të na shkonte kuzhina italiane. Italiane. Ato kanë lëbuar shumë mirë dhe e kam bërë pastat, dhe më jam bërë në gjithë botën që e di shumë mirë që pastat italiane janë vërtet fantastike. I shijoj shumë, mos ma thuaj, besoj, është e dukshme. Të dimë, të dimë, nuk e dhe të. është e dukshme, të dimë. Kajsia që marë për i ushqimit, reflektohet, besoj. Po, atë... Në kilogramët, Mirë, nuk jemi nga ashtë problematik, dojë, nuk jemi ashtë problematik. Po ta një gjithë të vite e emision e gatimi, normal që krenarin njësa kilogram të të kishën, sa ato, aty akumulohen, vit pas viti. Pra, që të kemi dhe njërë të kreceta jonë, kreceta bazë, apo kryesore e ditës, që të krecet të relativisht të tjeshtë, edhe më kam patur pak në hatër sot në përzjedhje, pra komunikuam bashkë edhe arritëm këtu, të të shoqëroj me një salat mikse me avokado, lajme edhe pomodorini, por recita bazë është makarona, me pulë, me kërpudha dhe me pomodorini. Ne tani jemi duke skuqur pulën, e cila do të marrë një faqe, për para se të shkojmë edhe t'i hedhim kërpudhat. Dhe paralelisht, kërpudhat do t'i presë tani. Paralelisht, jemi duke zhjerë makarona, që nuk besoj se do duam më shumë se sa 5 minuta. 5 minuta, në do sa ti përtoj dhe ne i përzim gjitha bashkë. Tani, unë kam me shumë merak, nëse mund t'a quajmë që dhe mund t'a them në të zhargon, kërpudhën edhe qërimin e saj, të lutëm, pa tjetër. Më mëso dhe unë pastaj do t'a pregoj vetën. Po, dreqim të pjesë. Okej. Dhe e kemi gati, pam. Nuk duhen ljarë këto për para? Jo, apo janë ljarë për para? Baron të, pasaj e jatë vetëm të shplarë. Okej, jetë. Vetëm të shplarë, urdo. Dhe do unë po presë, po ka disë një shme pulës. Në zjarë të nga dalë, apo jo? Po, e fika zjarën dhe shpërgëm dhe cikë të gamë. Shpërgëm dhe cikë të gamë të alërë. Ja, pa ndiqim i lori, me një të ndështim ndryshe. Edhe të gjithë studentët tu që të shohë njësot, shiko pedagoga jonë. Do kërkoj pasaj receta, me që po kuptoj do kërkoj receta. Do në poshtë e qikë ma rritim dhe të dhjabë shumë rritim në afisim. Receta shqiptare. Receta shqiptare, aty jam o specialista. Dhe këto të reja, du të marrë pati tërmëndje nga profesionistët. Du t'i japë një të shplarë, t'i jetë këtu? Pa, një të shplarë, pa. Ndërkohë, ne imi duke ka ordisur mishin e pulës, që e kemi përë, kemi marrë trashën, ndërkohë, shohim dhe makarona, dhe në qa faze ato kanë arritur. Me kujdes. E heqi, kemi shumë produkte këtu dhe në atrojmë pak. Qëfar po ndodhë aty sasi jam unë? Sasi e ti, po duke marrë këtë lukën për makaronat, shohim makaronat. Uj, duhet jeti këtot beso, jo? Pa. Pa. Makaronat duan, Lori. Duan dhe pak. Ate e lëmë tu. Hajde, Lori, hajde. Erda. Ndërko, ti po shkon që lave kërpudhat, unë po vi të laj dhe unë pak pomodorinit, që ti jemi sa më transparent me të reshikosin tonë. Kërpudhat është plan, ndërko unë mora edhe pak kohë. Ose të gatojnë në master shepë. Për të parë, që të elementët shumë të këndshëm, të kuzhinës, në cilat në fakt edhe të frumizojnë projektu, kështu që po zgjedh që kërpudat të t'i presë të kjo drasa tjetër. A munda? A pa tjetër, unë për i gjerë. Do t'i laj vete enot në fund. Mosu më zjetë. Atër, Lori, unë po marë ti po pretë, unë po laj pak domatët. Në katër, shbesu janë okej, kërpudat. Po. Sepse, të momenti që skuqen, e humbasin volumin e tyre. Këto që janë më të vogla në dysh, ambisat... Dhe domatët i ke gati, ndërkohë dhe makaronat jemi pëthuse po e fikim zjarë. Pëthuse makaronat janë nga ati... Shefi... Ambisat më të përshëndes, sepse vërtet një pjesë të tyre, ende kujtohen për recetat që gatuan imë së bashku dikur, edhe dua që t'i falenderoj shumë. Që ato në mbajnë mund, që atërë. Në vetëm, po edhe që
e tregojnë mirë njohjen ndaj profesionistëve si ti. Patjetër, është e vërtetë. Na e kanë ndryshuar. Diskutohet ato më. Pikpamjen edhe ngjyrat në kuzhinë, sepse ne ato na kanë. Po gjithë vërtetës edhe llojshmërinë e produkteve që kemi sot në tregjet tona nuk e kemi patur. Nuk e kemi patur dikur. Nuk diskutohet. Ndaj sot Shqipëria turistike është konkurruese jo vetëm për hir të burimeve natyrore që ka, po edhe për hir të kulinarisë. Kulinaria jon ka ecë shumë para Lori, un po dihet po. Ju faleminderit. Me domatet. A do të vijoj me pomodorinit? Pa. Në 4 ose në 2? Në 2. Në 2. 4 pomodorini ose 5 pomodorini. Ndërkohë jemi se na duhet një pjesë edhe për sallatën. Po. Në kujdes të heqim me pak të makarona. Të bëjmë një çik ekonomi. Me pikë kaq të madhe nuk gatuan në shtëpi, me të drejtën. Se si më duket kjo? Kjo është profesioniste. Shumë profesioniste, po ndjen profesioniste e vërtetë sot. Pasioni ta kesh në profesion. Mund të tregoj edhe pak flokët. Un jam një person që degustoj, edhe do doja që ky të ishte profesioni i vërtetë. Jo gatim. Jam mjaftueshëm, më thënë mjaftueshëm. Po, mjaftueshëm. Siç i kemi Lori atëre, i kalojmë këtu. Po. Dhe këtu kemi bërë gati pulën e skuqur, i kemi shtuar i kërpuda dhe pomodorinit dhe besoj se do të fishtojmë dhe pak nga lëngu, ëh, nga ujë makaronave. Janë gati, janë gjysmë të bërë dhe pjesa tjetër do zi këtu. Janë si thua ndosha al dente, al dente. Atë ky piper. Ky piper ja hedhu? Po. Qillojmë me këtë. Pra nuk di masa, po me sy qilloj. Po, me sy. Edhe me dorën e majtë që jam, që sallakse jam, po. Që do thëre se talash me një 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 do të atëm tani, në të një moment, dhe se edhe pak pare, si është kjo u shetë shumë krip? E do burin shumë. Për piperi nuk po të një dëgjë. Ose do gruan shumë. Edhe pak piper. Ja, të herë. Po i shrej pak duart. E ke perfekt. E duha t'i hedh vetë makarona tani. Pa tjetër, mund t'i marsh, ajde Lori. I ke këtu, meri makaronat, ka lëri aty. Të marrë dhe pak nga lëngu i qurë, mos ka të lojë bjotësisht, besaj. Lëngu i qurë. A, shi, i ka lëngu. Në këmë unë për i përzi. Dakord. Aromat që janë këtu janë fantastike. Dhe të mbrullë është drejkën ka shpejt, është si një durat për ambisat. Sepse edhe marrë i falenderime nga familjarët që këtë nga puna, po në të një të në edhe vetë e shirojnë procesin e gatimit. Po, pa tjetër. Lori, dhe të ka dhe duk, si i thonë, të ka duk. Kjo recet që ne kemi zjedhë për të reshikusit, kjo recet që ne kemi zjedhë... Që do të konsumuar e ngrot, ka që jo do t'i marrë, do t'a marrë dhe të fundit. Jo, edhe të fundit do t'a marrë. Edhe të fundit, asë i truk televiziv. Asë i truk televiziv. Ta edhe të fundit? Po, për që është bën kjo e di, Lori? Për ta lidur. Bravo. Për ta lidur masën. Nuk i ke arru asë një gjërë. Nuk i arru asë një gjërë. Ke qenë gjithmonë e vëmëndshme dhe je. Vazhdo. Okej, jo ka shmi afton pësoj. Sa një du të përzirë dhe ta kemë më kajsi. Unë për i bëjë gati këndin e servi, po... Po në servirin s'po në t'lidhën këtë duhet në ndimosh edhe me salatën shëpërari të butë. Pa tjetër, pa tjetër. Se kjo besoj edhe për 2 minuta edhe do të serviret. Ndërsa salata, a i shdo. Salën e bëjmë shpesh, të da bëjë gati avokadën? Avokadën, pa. Da më ndimoj e shumë. Pa tjetër. E një që përëndova, do ba një recetë shumë interesante. Me pesh, kërëmës nga bojmë kocë dhe perime. Po perime, jo të pjekura në kalpë, si që me mësuar, po i ke bërë të tika një sura, më kujtua nga tigani tani, dhe ka qënë termi i parë që ka mësuar në kuzhinë nga Shef Bernari, ka qënë prerja e perimeve, Julien. Okay. Pra, ishim këto perime që prilleshin në ripa. Në ripa, fjetë holla. Në fjetë holla, karota, kungulli, jam e sakte, kujtohë njërë. Super, okay. Super. Një memorie te për të... Atëre jemi duke qëruar dhe avokadon, kur kemi bërë receta atëre të ndryshme, Lori më banë mëndë. Do ta ulim pak fare zjarin, tani, në mënyrë që mos më nga shteroj ujë, sepse dhe nga duhet pak fare nga ti lëngu edhe në pjatën e serviljes. Bravo, bravo. Lori s'ke arru asë një gjithë, asë një gjithë s'ke arru. Si shpjegohet që? Se ti, do bimë shpesh këtu, se ndoshta nuk duhet që të mësoj. Ta shi që mësove dhe rrugën, ku jemi në. Atëre, Lori, avokatën e ke gati. Okej. Atëre, po merëm unë pak për lidhjen. Pra,
Ta një do për gati salatën. Po salatën. Të luta enën, më jep enën, ku du ta servirni. Po enën të datë, të të përzim që ta marinosh. Të e kemi të lajë, para praktisht është një salatë mikse. Që edhe kur i blenjë dhe soj, janë këto paketimet e gatshme po, tani. Po, paketimet e gatshme. Që ka radikjo, salat jeshile, mos gabojmë salata iceberg, po, pak të karota të gryra, po. Okay. Lori, unë për shtetet pak që ti bëj një lidhje. Ti bëj një lidhje. Ja, bë, ndiqeni, Lori. Trofile me domate kërpull, domate kërpull dhe mish pule nga trasha. Kripën piperin e ka edhur Lori, kemi dhe kripën që ka makaron. Do të provojmë në fund që të kuptojmë. Pa. Si ka qenë situata, e kam thetë më shumë, a më pak, a i sa duhet. Kështë që edhe kripë më shumë, qa... Ma thetë, shëpërnare, e do shumë burën. E do me du shumë gru. Mua nuk përqenë që ti lë në salat copëza të vogla, më përqenë kështu. Shu që sot? Mda, që ta shirëm atë. Që ta shirëm. Unë përbëj, ndërko, makaronat jemi duke e përzije. Shko, pra, kjo është lidhja, të gjithë një miqë, është lidhja që ma, bëjmë për makaronë. Heqim të makaronë këtu. Kjo është pak marë. A janë personët detajist më të kujdesshëm në kuzhinë, apo janë ata që hasin shumë vështirësi dhe nuk e mbarojnë asnjë recetë deri në fund, sepse merren me detaje? Si ka rezultuar nga përvoja juaj? Ndoshta edhe detajistët janë, domethënë, gatuarin. Pra duhet të jetë një shef profesionist kuzhinë detajist apo jo? Po duhet të jetë detajist, po duhet të jetë edhe kreativ, që do thotë të gatuar gjëra të ndryshme, të jetë me detaje, po të jetë i shpejt, për arsye se në përgjithësi ne sa më shpejt. Sa më shpejt, ne me zemër. Sa më shpejt unë, po testoj shpejtësinë. Po mirë, ndryshon profili jot, po ne po flasim për profesionistët. Por mua më pëlqen ata që janë dhe pak, domethënë, detaje është ajo pjesa, domethënë 90%. E kuptoj. 90%. Mua më pëlqen që ti rrëshkazi çikset detajet. Çfarë do të thonë kjo? Ti rrëshkaz domethënë që ku kemi sa. Ka kohë e punë. Më shumë po punoj sa po flas sot. Nuk e di, s'ka qenë kjo puna ime dikur. Shumë nga e vështirë. Ky roli i ftuar që ka shumë e vështirë. Preferoj tjetrin më mirë. Sot kam dalë, un kam dalë kretë, nuk po intervistoj fare, po më intervistoni ju. Edhe si dikur. Dhe do të lidhet për restorantin Lori që ku kemi sallën plot, ku kemi shumë njerëz. Ne duhet të jemi të shpejt pasi çdo klient do gjërat. E kuptova. I do gjëra sa më shpejt. Do të jemi në kohë. Në kohë. Atëherë vaji ulirit ku është? Urdhë vaji ulirit, makaronat i kemi gati. Lajmën e kemi gati. Ja, ta presim lajmën. E ta prela. Po mirë, s'ka problem. Faleminderit se po më ndihmon. Patjetër. Edhe e ka. Duhet t'ia tregojmë tele shikuesve përpara, është e rëndësishme që ne ta shtypim pak, po, ta shtypim dhe pastaj ta presim në mënyrë që ta shtrydim lëngun dhe ti marrim maksimumin. Maksimum. Perfekt. Perfekt. Edhe pak. Atëre, Lori... Dy receta me shumë shije për një drekë të shpejt dhe të shëndetshme. Të dashura, disa që në ndiqni nga ekrani MCN TV. Zjo me MCN. Zjo me MCN. Zjo me MCN. Edhe kripën do t'i hedhim tani, besoj? Ja, ku e ke kripën. Heqim gjëra që nuk na duhet më. Dhe mund të përzije, më duhet një lukë të jutëm që të përzije. Pa, tjetër. Për pare se ta hedhim në zjatë në servirës. Shumë shpejt. Na ikën minutat, se ka kohë televizive programuar edhe për recetën. Atëre, Lori, t'i shpjegojmë një të rishkuzet se qëfar kemi bërë dhe në të momente, pasi nuk nga kanë ndihmu që nga fillim. Pa tjetër. Kanë ata që nga ndihmu në përmjet YouTube-it. Dakord. Ta shpjegojmë? Pa. Ja, vetëm një moment lutëm. Në po pëshirë e parë vëndi. Sepse duaj që t'jeme kujdeshme në përzirën, se kjo është pika më rëndësishme në një salatë. Pra unë duaj që edhe në restorant kur vjen salata të jetë e marinuar. Që ti mos lodhemi fare. Jo mos lodhemi, po vetëm ashtu e ka shijet si që shefi ka dashur t'ja jap shijet. Me aq salt që sa ka dashur a i vendosi, se ka sekrete. Nuk po po bëjmë ekspertje në gatimit. Je një degustatore e më të gusht. Atere, kjo është pjaka për salatën. Po. Mirë, për të gjithë të reshikues të cilët janë bashkuar me ne, në ekranin e më të në, do të kujtojmë edhe njëherë proceset për gjithë pjata të thjeshta dhe të shëndetshme, për drekën e sotme, që sugjeron shef krenari nga kuzhina e ti,
një guzhinë që tashmë është afirmuar e njohur për gjithë publikun shqiptar. Dhe janë dy konkretisht njërën e kemi përfunduar dhe tjetër e kemi vetëm për ta servirur makarona me pur, me kërpudha dhe me domate të vogla dhe një salat mikse me avokado, me lajm dhe me domate të vogla. Salatën e paç nuk mbetet asgjë tjetër për të shtuar, përveç se për të thënë që do t'i bashkojmë gjitha bashkë, do t'i trazojmë me vaj ulliri, me lajm edhe me krip. Kripon kujdes, se nuk dihet se si merr. Ndërsa kurse takon pjatës kryesore, ta përsëris. Okej. Okay. Paralelisht me ndihmën e shef Krenarit, qirova pulën. Në lugën u dhoni. Dakord. Qirova pjesët e pulës, të cilat nga në kubik të vogla, për t'i hedhur pastaj në tigan për të skuqur. Okej, okay, faleminderit. Më hapa këtu. Ndërkohë që ishin duke u zier makarona, që nuk marrin më shumë se sa 5-6 minuta. Më fal, si që ke këtu, ma në shopa këtu dhe? Po të nxjesh në këto formë këtu, dhe e gjithë shumë. E këtoa, dakord. Si dikur. Okej. Okay. Wonderful. Pra, ndërkohë që zierin makarona dhe skuqe i pula, unë po prisja kërpudat, të cilat i shtuam gjithë si në tigan, për të marrë edhe ato një skuqe të lehtë, dhe po përdorin pas se duhet të ruajmë të formë. Pa. Si thonë, e hasyri. E hasyri. Jo goja. E hasyri, pas ta goja. Ashtu. Dhe në momentin që të tre përbërësit kryesor u lidhën me njëri tjetrin, ne kemi shtuar makarona gjysmë të zjera, apo ndryshe al dente, së bashku me pak nga ujë, sepse na duhej që ta bënd të masën të gjithën kompakte, dhe ja ku jemi këtu, kujdes se na duhej që dhe pjatën ta kemi të servirur bukur. Bukur. Atëre, Lori, kemi mosil më, se ti e di që kamerë, e zmavëm i do të thotë që sa shumë. Sa shumë një hapa, Lori, të thotë. Kur e ndi aroma të mira, pas nuk mund të ndosh, të mendoj që ka edhe pak të tigani, do shkoj të tigani, sa të shkoj të tigani, dy njerë, mirë, po e që ta mirë, edhe jam vengu. Okej, ka që me fa. Sume. Po lepa të duajtë. Po. Ja, bërë, të dyja pjatat të përfunduara, një salat me avokado si qështë ta Lori, e marinuar, makaronën këtu, dhe ka në momenti që ne të dhjetim pak vaj ulliri, sa po Lori të lajë duart. Urdo Lori, hajde. Ke dhe vaj në ulliri këtu. Po, të vëndë vjot, vaj në ulliri si parfum. Të ta bëjmë një parë? Kjo që ka e re, kjo. Kjo pjesa e parfumit. Urdo. Ta një të hedhë në gjithë pjatën, në po vetëm për dekor. Për dekor dhe pak të anash që. Sa pjatën nuk pësë, sa e pak të përshme. Ja. Dështova me këta më duket. Ja, shumë mirë. Të lutam, ja. Të lutem jepja dorën e fundit. Do, duke konsumuar, e duke nuhatë atër, vajnë e ullit. Shfar pjatash, shfar pjatash, nuk i zjo lau, nuk është merita një mam. Se në sjedur të dy së bashku. Të dy së bashku. Ndërko, i vëmë të këndi i servire të pjatave tonë? Po shëndesim edhe Andisa, duke uruar për gjithë një drekë sa më të këndshme sot, edhe shpresoj që t'i provon të pjata të cilat ne kemi përgatitur me shumë dashuri, sepse kemi haruar përbërësin kryesor të përmëndim në guzhin që është dashuria. Dashuria. Dashuria fillon nga stomaku. Ishte shumë knajsi për mua. Faleminderit, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që le angazhimin të tua. Bëje më shpesh këtë gabim se do vi. Po t'jap fjalën që do vi. Edhe unë do të bëj praftes. Kam një puthje për gjithë publikun. Faleminderit shumë. Mirupafshim.